Atëherë, informacioni që unë kam është plotësisht i sakt dhe mund ta verifikoj kush të dëshiroj. Mua më vjen keq që, nuk kap se ky është një informacion i cili nuk vjet në dyshim. Spitalet rajonale kërkojnë shtretër ekstra. Shtretit ekstra nuk i lejohen nga operatori shërbimeve, me justifikimin se kemi arritur tavanin e shpenzimeve. Pacientët kërkojnë më mirë të shkojnë të trajtohen në shtëpi dhe nuk pranojnë të transferohen në qesutë. Ky është skenari që po ndodh në gjithë vendin. Vendet europiane, me të vërtet, nuk i lehtësojnë masat, sepse kanë qeveritar të përgjegjshëm. Nuk kanë qeveritar të papërgjegjshëm si qeveritarët shqiptarë, që kanë që nga muaj maj që e kanë lënë Covidin në rendin të lirë. E përmenda, me rastet me masat e nëntorit, Gjermania e ndaloi rritjen e kurbës. Nuk u kënaq, mori masa ekstra dhe e çoi kurbën drejt rendjes. Sot Gjermania, në qoftë se e kishte me shifra, këto janë shifra, në qoftë se Gjermania ka arritur 20 deri në 30.000 raste në vit, në ditë, kur vendosi masat, sot Gjermania është me 10.000 raste. Në qoftë se Franca ishte me 70.000 raste, sot Franca është me 20.000 raste. Dhe prap masat i mban, sepse kjo tregon përgjegjshmëri, kjo tregon kujdes për shëndetin dhe jetën e qytetarëve të tu. Qeveria shqiptare, më vjen shumë keq që ta them, ka treguar pa përgjegjshmëri qeveritarët shqiptarë. Normalisht, me këtë mënyrë sjellje, antarët e Komitetit Ekspertëve, Ministria e Shëndetësisë, duhet japin jo më llogari etike dhe mjekësore, zoti Peka, janë për të dhënë llogari ligjore për mënyrën se si e kanë menaxhuar pandeminë. Asnjë vend evropian po e theksoj të marrin dhe të hapin dhe të shikojnë të gjithë kurbat e epidemisë në 50 e kusur vendet evropiane. Të gjitha janë në rendje sot. Pra, për këtë që po deklaroj, ta verifikoj kush të doj nesër, ta verifikojnë dy kolegët në studio dhe do të m'japin të drejtë. Të jenë të bindur që këto qeveri janë dallojnë vetëm në një pikë nga qeveria shqiptare. Ato e duan qytetarin e tyre, ata nuk punojnë për demagogji dhe për manipulim, por ata janë të përgjegjshëm, janë transparent dhe, dhe thonë, më mirë do dëmtojmë biznesin, por do të shkutojmë jetën e qytetarëve. Dhe nuk shkojmë me parimin le të vdesin qytetarët, le të kemi vdekshmërinë e tretë më të lartë në Europë, le të kemi sëmundshmërinë më të lartë në botë sot, sepse neve jemi më të interesuar për zgjedhjet e 25 prillit, sesa për jetën e shqiptarëve që sot po vdesin. Kaq kisha.